Shumë uh, politikan, uh, shpesh herë gjudën e përdorin ndoshta për promovem kështu uh, në Facebook e deklarata mirë po sa ka bo uh, institucionit e Kosovës, në këtratë Ministria e Kulturës, Sheveria e Kosovës, uh, për e, ekipin e gjudës, por edhe ekipin um, për gjithësi uh, cili sot na, na përfacën në Ljora Olimpike. Dim që dritën kuka nuk e ka një studiot mirë të ushtrimeve. Uh. E para është kriti natyrshme, do të thotë kur arrihet suksesi, që figura qëndrore, politike, dhe qëfar dhe forme, dhe sportit me qenë afer sportet, është kritja në Por, mendoj që du të me qenë pastaj në proporcion, edhe në bështetje tyre, Që nga viti 2013, të kuptohemi, është një progres në rritje. Mirë po, nësë pës në pësën e ashtë e mjaftushme, jo, sëpse na ju kemi shumë borqës për E, me pasdonë qeveria shteti i unë, me pasdonë 100 milion, për, për, foskot, për rritin e imajit të Republikës Kosovës, shansa s'ka me o rritë këj imajt cili është arritur, edhe kër e ka marrë me linda medalin e artë, edhe kër këtë dy vajzat tjera tash që i marrën medalin e artë. Nuk ka shansa imajit shtetit, eksistojnë edhe agjensi që e masin ndikimin që e ka, nuk dhja ka në Kosovë për imajnë, por vërtet kësha pas dëshirë që të ketë edhe... Po më vjen një e, në mendje në mbrëm, një zyrtari i Partisë Demokratike të Kosovës, Betim Gjoshi, e, ku e lidhë gjudën, me një vendim të ishkrym njësit Hashim Thaci në atë kohë, ku thot se shdo vendim i madhë në Kosovë e ka vullën e PDK-s edhe Hashim Thacit. Ku thot që PDK-ja edhe në atë kohë Ministri Sportit Mimli Krasniq i kam përkrahur e, ekipin e gjudus në këtë rast të Majlindën dhe e, Dritonin. Ando shta mos është deklarate tepërt, pasi që mm. konsideroj që shteti e ka për dhe tyrë të imbroj e, njerëzit si kur është Majlinda. E para, po, shteti ka, ka për obligim, por ka dhe të vërteta këtu, sepse e, në periudën kër, e, kër e, ofertat, mas e, arritjeve të mlajët, maj lindës... Nga Kazakistoni, më po, dohet Shqipëria dhe... Do të thot, ka pas ofertat jeshtë zakonshme, oferta milionshe për dritonin dhe për maj linda Sepse tham, 108 shtete, Biljater ka pas më shumë, e, para rius, nuk kanë pas artë olimpike. Is, nuk kemë jo më hermenja që fara është presioni pas taj i gazetarëve sportive. Të themi pëse shteti tyne nuk ka, që ka po lëngon që shteti tyre me gjithat budget, me gjithat struktur nuk kanë medale. Pra kanë qenë gjendje vërtit me dhonë miliona. Ndërsa, sëpërtisë të tonë, asë gjë nuk mërnin. I mërnin dy ministra, para prak, para memlit, i kanë dhënë ka 10.000 euro, i ja kanë dhënë një sëpërtisë, si të këtyne dëve, që ka e në 10.000 euro? Ato Në në njështë sistemore s'ka qenë e reguluar. Pastaj është reguluar që 100.000 euro për medalin e artë, 100.000 euro në i takojnë e, fitus sportistit, 50.000 tjera i takojnë trajnerit. Dhe e, të moshak 25 veqare dalin pension i takojnë nga 800 eurët të këto medalit. A është e mjaftushme, për... po, mjaftushme? Po së është e mjaftushme, po i lutem, po karjera ty në investimi tyre. Më pak se një ministri, realisht. Investimi tyre, për 20 vite. Majlinda së tërvit sigurisht në minimum 20 vite. Po, adi që fa